Letërsia Shqipe e Malit të Zi ende ka pozita inferiore, shkak mbetet për këthimi pakët i saj dhe jo cilësia, si pas studiueses Liridona Sinishtja, e cila na shpjegon se autorët shqiptarë dhe përkthyer në gjuhën e shumicës në Mal të Zi numrohen me gishtat e dorës. Është përkthyer shumë pak, po jo vetëm do shta për fajt e... të autorëve malazes apo të institucioneve shtetërore në Malzi, por shpesher janë edhe autore që ngelin të ngurt brenda atij realiteti letrar. Pra shpesh është një marrëdhënie e munguar mes letërsisë shqipe dhe letërsisë malazese në Mal të Zi, pavarësisht se bashkëtojnë çdo ditë bashkë. Ndonjë përkthim që mund të jetë bën përmes atyre studiosë apo përkthyesit që janë në Kosovë, cilët edhe mund të jenë nga Mali i Zi me përardhje, por shumë pak. Përkthimi pakët i kësaj letërsie pranohet edhe nga Ministri i Kulturës dhe poeti Pavle Goranovic, i cili është i pranishëm në Bibliotekën Kombëtare të Shqipërisë, për të folur për veprën e tij dhe letërsinë shqipe të Malit të Zi. Danas në priliku bismo iskoristili upravo za... është me rëndësi shumë të madhe për kthimin e literaturës nga një vend në një vend tjetër, sepse kjo ka qenë një mundësi e mangë deri tani, si themi. Nga Mali i Zi ka mjaft autorë që janë përkthyer në Shqipëri. Nuk ka qenë e kollajt që të bëhet ky përkthim së pari, për të thënë jo tradita e kahershme që ka kanë shumë e munguar. Nga ana tjetër, si shenjë pozitive, Sinishtaj, e cila është pjesë e përpilimit të kurrikulave shkollore, rendit përfshirje në kuotën e 30% të autorëve shqiptar. Ka ndodhur disa ndryshime falentit të teksteve mësimore të Podgoricës, sepse autorët më përfaqësues letërsisë shqipe në Mal të Zi janë përfshirë. Dhe 1-30% që lehet në dorë dhe vetë tekst shkruesve që të shtojnë autorët që duan. Janë autor Anton Gojçaj, Hajro Ulçinaku, Hajredin Kovaçi, po thuaj se gjithë me përfaqësuesit. Botimet e para në Mal të Zi fillojnë me themelimin e revistës Koha në vitin 1978, përveç se promovoheshin krijuesit shqiptar të Malit të Zi, botoheshin edhe përkthime të letërsisë malazeze dhe të huaj. Për arsye të mungesës së institucioneve botuese, deri në vitin 1990, botohej vetëm në revista, ndërsa botimet libra bëheshin në kuadër të bibliotekave shkollore. Disa prej shkrimtarëve shqiptar nga Mali i Zi që krijuan në Kosovë dhe diasporë dhe që zënë një vend të rëndësishëm në panteonin e letërsisë shqipe janë Esat Mekuli, Recep Çosja dhe Mehmet Kraja.